Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndesim nga studio e drejt për drejt e televizionit Syrivizion, nga ku filloi me emisionin Fotorrëfim, një emision sa i veçantë në mënyrën se si realizohet, se si para përgatitet, ashtu edhe në mënyrën se si ne trajtojmë biseda të ndryshme, kohëra dhe etapa të ndryshme, kujtime të shumëllojshme së bashku me një protagonist. Protagonisti ynë i sonte do të jetë zoti Jusuf Buxhovi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Kemi fatin t'ju kemi në studio, së bashku me një bagazh të tërë jetësor, me një bagazh i cili ngërthen jo vetëm qasje të ndryshme të jetës suaj personale dhe profesionale, por pse jo edhe kthesa të rëndësishme në shoqërinë shqiptare, në shoqërinë kosovare. Përveç mirëseardhjes, do doja gjithashtu që të uroja së pari shëndet për juve personalisht dhe familjen tuaj, dhe nëpërmjet këtyre fotove të cilat ne do t'i defilojmë sonte në këtë program, të shkëlqisim momente sa më të bukura dhe interesante edhe për teleshikuesit. Ju faleminderit për këtë mundësi. Kjo për mua ka paraqet një domethënë të veçantë me një televizion i cili është i shtrim në një hapësinë caktuar siç është Gjakova Dugaxhini, për nga shumë shkajimja lidhet me te, dhe desha të them se kjo është po ashtu për mua një rast i mirë që të paraqitem në një situatë kur mund disa gjëra të sqaroj, sepse objektivisht ndoshta rrethana të tjera ngatrohen dhe biografia ndonjëherë nuk mund të shpjegoj disa gjëra që i ndjen vetvete njeriu. Unë desha të them se ky fotorrëfim do të përqendrohem në dy gjëra. Çështja e parë do të jetë pse Gjakova për mua ka rëndësi të jashtëzakonshme, dhe pse Gjakova po ashtu ka rëndësi të madhe edhe për një historinë tonë, jo vetëm atë të shoqërore, po dhe politike dhe intelektuale në përgjithësi. Në përbrenda këtu në dy çështjeve do të përqendrohem po ashtu te një ikonë për mua që ekziston si njeri, janë tre gjëra të shejta. Është familja, është atë dhe është besimi. Kjo është rinia juaj. Kjo është në përgjithësi jeta ime dhe në përgjithësi ju thash se mi këto gjëra të mbështetem dhe mi këto dëshoj që të kemi një qasje drejt për drejt me një ambient caktuar për i cilit unë kam rrjedh, po me cilin kam edhe një relacion të veçantë, sepse gjithë krijimtaria ime është e lidhur me Gjakovën. Gjithë ajo prej veprës parë deri te këto të fundit janë vetëm po përmend shënimit të Gjeni Kolkazazit, e cila tash ka është përkthyer në disa gjuhë, në francisht ishte premiera para pak. Zoti Buxhovi, ne ju kemi pasur disa herë në intervista dhe takime të ndryshme, por sonte rrjedha e emisionit do të jetë pak më ndryshe. Do të jenë fotot e veçanta apo ndoshta ato pak më speciale, të cilat do të na tregojnë një lloj udhërrëfimi në këtë bisedë, në këtë takim tonin të drejt për drejt. Propozoj të filloj me foton e parë, nëse dhe ju veni dakord. Na prezantoni ju lutem. Kjo është fotoja që për mua ka rëndësi, do thotë ato si thash tre gjëra në shejta për mua: familja, atë dhe besimi. Këtu është baba dhe nana ime. Është një metaforë jo vetëm jetësore për mua, por edhe në përgjithësi që një metaforë dhe shoqërore dhe intelektuale, mund të themi, që lidhet me qenien tonë. Jo vetëm do thotë është një problem familjar që ka përcen dhe për masat e saj. I mat është Aziz Buxhovi, i lindur në vitin 1922, ka qenë normalist i Elbasanit, ka qenë një prej pionerëve të arsimit këtu. Si shumë kosovar, ka nda fatin e tragjikës, mas vitit 1912 është dashur të lëshoj Kosovën. Do thotë njëjtin fat e ka përjetuar edhe nana ime, cila po ashtu Gjakova është, lindur në vitin 1927, dhe kjo është dashur të lëshoj Gjakovën në një kohë caktuar dhe të bashkohen në Tiranë. Rastësisht. Po, rruga deri në Tiranë është një rrugë po ashtu që lidhet me tragjeditë tona që ka përjetuar popullimin pas lufta ballkanike tutje. Duhet të them se nga familja, do thotë familja ime vjen diku nga viti 1730 prej Buxhovës, Regës Sallagës. Fizikalment familja ime do thotë kanë qenë gjithmonë bajraktar të asaj pjese dhe diku mas shpërnguljes luftës austriako-osmane binë pej, por megjithatë binë si familje fisme dhe kështu përqendrohen aty. Dhe kanë krijuar edhe një pasuni dhe stërgjushi im Jusuf Buxhovi, po ashtu ka qenë parit pes, ka qenë në lidhjen besa-bes me Gjizekën,
edhe kur ka ardhur sabatare në 1912, një ndër të partë ka përshkatu sërgjyshin tim, Jusuf Buxhovin, me 400 vetash masakra njoftur te Mullini Haxhizekës. Kjo është një dimension. Gjithë familja më ndër është dashur shpërngulin për truqi, gjyshim, sepse të shpërngulli si shpërngull tjetë shpëtojnë, Ramiz Buxhovi ka qenë gjyshim dhe atje shkojnë. Njëjtën gjë ndodh dhe me familjen e nanës time. Familja e nanës time është një familje e agallarëve të Gjakovës. Familja ime është familje fisme, më përka nana e Selim Hanës, Selim Ag Hana, një oficer i Perandërisë Osmane, ka marrë pjesë në revolucionin gjën turk, ka marrë pjesë në gjitha ngjarjet në 12-shëm, po ashtu ka marrë pjesë në luftën kundër pushtimit serb 12, ka marrë pjesë edhe në vitin 1914 në mbrojtjen e Prinzvidit me forcat e Isabuletinit dhe të Kosovës. Do thotë, janë dy fuqie patriotike të dy familjeve të mia, cilat do të thotë sërgjyshi i Jusuf Buxhovi ka përfunduar tragjikisht, gjyshi i Ramiz Buxhovi do shkoj në Turqi, ndërsa gjyshi nga nana Selim Hana, një familje shumë e fisme Gjakovës, për nga fisi Krasni që janë, ka pas fatin që të mbjetoj këte, të shkoj në Shqipëni, të bashkohet, të luftoj për shtetin shqiptar, të bashkohet lëvizjes për Komitetit për Mbrojtjen e Kosovës, dhe në rrethanat në vitin 1925, në vitin 1922-23, merr pjesën me disa ushtarak në zonën e lirë të Junikut. Këtu ajo është 23 shumë, mas do më thonë shumë marrëveshjen që është bën mes konferenca e paqes e Kashuat, edhe është dashur të lëshohen, ka qenë poshtë një masakër, edhe ai shkon në Shqipëni me oficerët. Edhe aty lind një problem i gjyshit tim me bashkëluftëtarët e tij. Sepse disa fillojnë të manipulohen atje, që ka qenë kohën në skenën politike shqiptare. Gjyshi nuk pranon si oficer të manipulohet, thotë shiko, ne tash do të luftojmë për me bosh Shqipërinë në Shqipëni. Nuk mund ta shlirojmë në Kosovën me luftë kaqake dhe me kësi veprime se si po veprohet. Unë do t'i bashkohem shtetit shqiptar si ushtarak, edhe është bashku me Ahmet Zogun, pasi që ka ardhur në pushtet, edhe ka qenë ushtarak i profesionit, ka kontribu në formimin e ushtrisë shqiptare, të mbretërit mbretërisë shqiptare deri në vitin 1938 kur ka vdekur. Por po them këtë ndërkohën. Kur baba im Azizi dhe nana ime në Tiranë qëllojnë diku afër si kosovar, njeni me një ekzistencë elementare, ndërsa gjyshi im Selim Hana si kolonel i Zogut, njeri që ka pasur dhe rrogë të mirë, pasur një pozicion të rëndësishëm, cili përpiqet që kosovarët t'ju ndihmojnë atje, dhe ai gjyshi baba im po ashtu ka qenë një nxënës shumë i mirë, dhe si nxënës ka mrit ta marr bursin e nanës Mretnesh. Është quajtur ashtu bursi dhe në shkollën normale të Elbasanit. Nana ime ka fillu si e re aty dhe ashtu jenë njoftu në 41 jenë martu. Në Tiranë jenë martu. Në vitin 1940 ta quajmë në kështu, jenë martu atje. Për një tragjedi kthehet në dashuri. Ndonjëherë jo të gjitha të këqijat vijnë për të keqe. Ndonjëherë ndodh diçka e keqe dhe pastaj pason në një Kjo është do të thotë nga gjitha e tragjedi lind një dashuri, martohen atje. Baba im Azizi vazhdon shkollimin normal të Elbasanit, por po edhe nga nana ime gjyshi im Selim Hana bën çmas të shkolloj dhe nipat e vet. Edhe njëri prej aty ne ka qenë edhe Xheladin Hana. Xheladin Hana do të thonë unë jam një piti, ai ka vazhduar po ashtu shkollimin në Shkodër. Dhe dytë, edhe baba im, edhe Xheladin Hana kthehen në 45, këtu 44-45, edhe baba i ka takuar një brigadë partizane, shkon në Pej. Xheladin Hana është një ndër figurat më të rëndësishme të lëvizjes antifashiste, po dhe patriotike shqiptare, është njëri prej themeluesve dhe shkruesve të akteve të bunjeve, ka qenë në shkruesi i konferencës bunjeve, bashkë me Hajdar Dushin, Fadil Hoxhin dhe misionin anglez, ata kanë përgatitur rezolutën e bunjes, që është një ndër dokumentet më të rëndësishme historike, po tash po flas historian, dhe këtu deshta të them, do thotë, në Kosovë, edhe baba im, edhe daja im Xheladin Hana, konfrontohen me realitetet tashpra. Ashtu sikur se kanë qenë rrjetat e shqiptarëve, por këtu sepse dytë kanë pas iluzioni se e majta brigadat partizane do të sjellin bashkimin e Shqipënisë. Do të thotë daja im Xheladin Hana ka votuar në rezolutën ka votuar rezolutën e bunjes që do të bashkohet Kosova me Shqipërinë. Vjen një realitet kur
bjen ajo. Dihet tash ajo, në qasë historike. Po ashtu edhe baba im, me idealin që do t'i nimoj emancipimit të Kosovës, arsimit të Kosovës, për një herë ndeshet në një realitet ashpër në pej, se brigadat e Malit Zi, në bashkëpunim me disa brigada Shqipnisë, fillojnë terror atje. Edhe ky konfrontohet me një herë. Çfarë është kjo tash? Na kemi luftu që të Kosova të jetë diçka tjetër këtu. Edhe babën tim më një herë dënojnë me 10 mësuesa të tjerë, shumë ashpër, po mos ishte Gjeladin Hana, Daim, edhe Fadili dhe këta që kanë njoftë, do të përshkatohej. Edhe por si dënim i thonë tash duhet të shkoheshin në Drënicë, se mësues në Drënicë. Edhe baba im ka fillu, është largu prej atij iluzionit. Nga ajo kohë thotë unë do të shërbej vetëm çështës së emancipimit. Tash po vjen koha e ideologjisë. Unë do të punoj si arsimtar abetare të parë. Këtu e kemi edhe atë fatkeqësinë tjetër që vazhdon familjen tonë. Gjeladin Hana mjetet idealist, mendon se do të bëjë diçka edhe inkuadrohet edhe vazhdimisht dhe gjithë mas dështimit konferencës së Bujanit, mas asaj aneksimit që bëhet Kosova në konferencën e Prizrenit, ai i kthehet kulturës. Gjeladin Hana do të jetë në ndjenjë prej drejtorëve të parë të rilindjes. Edhe është promotori i lëvizjeve kulturore. Edhe ai e din se objektivisht aneksimi nuk mund të pengohet, aneksimi i Kosovës. Edhe vazhdon me kulturë. Njëtën po baba im vazhdon si pioner i arsimit në shkolla fillore. Me vetëm ndryshim se baba im ka pas sukses me abetarët, ndërsa Gjeladin Hana ka tërtënuar që do të likvidohet nga Dushanbobosh edhe klika cilën e ka pasë shqiptarët nuk duhet të lojmë as atë emancipim që po ja lejon ideologjia. Këtu këtë desha ta them është rëndësia e kësaj tragjikes prindve tonë edhe relacioneve familjare, do të thotë. Një familje prej Pes, një familje prej Gjakovës, i bashkon fatkeqësia, tragjedia, Shqipni vinë këtu, vazhdojnë prapë, edhe unë ndihem shumë i lumtur që megjithatë i takoj prej 2 familjeve, i takoj një familje intelektuale dhe familje që kanë punu për çështjen e Kosovës. Në fakt nuk prita të thoni diçka tjetër edhe kur përmendet familjen si një ndër 3 elemente të rëndësishme për juve si një person. Sepse për ne shqiptarët familja vërtet është një vlerë shumë e vlerësuar, një vlerë vërtet një vlerë e shenjtë. Por ndoshta edhe për shkakun se ju keni mundur të hulumtoni me atë pasionin tuaj për një historiani të vërtet, keni mundur ndoshta të nxirrni dhe të dhëna të tjera për historinë e brezave të mëhershëm, ndoshta kjo i jep një element krenarie edhe më të madh për familjen së cilës i përkisni. Gjithsesi, unë ndeshta të vazhdoj me fotografi, do të thotë të tregoj se në çfarë rrugë ka kalu, do të thonë arsimi këtu, i matë si pioner i arsimit. Dhe tjetër në kohë të flasë më edhe për rilindjen, 2 paralele i kemi. Do të thotë, nga baba, e mas arsimimi, me abetare, me shumë mundime, nga daja, Gjeladin Hana, rilindja, unë kam qenë rilindje, edhe një shumë vetën krenar, se kam qenë një rilindje cilin ka qenë drejtori i parë Gjeladin Hana, cilin i ka shku koka për te. Edhe, por, a i kalon një trashëgimi shumë fuqishme rilindja është jo vetëm abetare, po është një fundament i kulturës sonë, dhe atë si të shohim edhe në vlerësimet tonë dhe të shohim. Këtu do të thotë është baba im me një kolegë ti, vitin 52, kjo ka qenë 53 shkolla në nxënësave në ekonomi. Në Gjakovë do të thotë në vitin 51 është themelu shkolla normale. Por me njëherë vjen, mas të likuidimit të Gjeladin Hanës dhe të tjerve, elitës intelektuale, duhet me njëherë që të anulluar edhe ato rezultate që 3-4 vjetë shqiptarët i kryu në Kosovë. Si mendoni juve, ishte rastësishme hapja e normales në Gjakovë? Jo, nuk ka qenë rastësishme. Gjakova ka pas infrastrukturë për ndallim prej tjerve, ka pas mas shumëti dhe ka qenë shumë e qartë. Në Gjakovë pashtu kanë funksionu në atë kohë, intelektual shumë të rëndësishëm në kulturës shqiptare, Selmon Riza, Zekria Regja, edhe tjerë, por edhe kjo shtresa që kanë pas fatin që të shkollohen normalet e Elbasanit, apo në gjimnazin e Shkodrës, edhe një. Do të kanë qenë një elitë cila ka mosu. Nuk është ka pas gjitha përfolje matutje se pse Gjakova është favorizu, pse kanë qenë pjesëmarrës luftës, po jo, Gjakova ka pas infrastrukturën. Por edhe ajo është damtu mas pare, është sulmu. Në 53-shën, normalin e zhvendosin e qojnë në Prishtinë. Qëllimisht që të nalet ajo fuqi që ishte këtu. Njëtën kohë dhe i matë
edhe kështu ata arsimtarë që kanë qenë i qesin në shkollën e nxënësave në ekonomi, ka qenë shkolla zanatës, por në shkollë shumë e mirë. Këtu është gjenerata parë, baba im është me, këtu ka qenë një Nazim Pula, po ashtu më kujtohet, ka vdekur në tërmetin e Shkupit 64, por një arsimtar shumë i dashur këtu janë nxënësat e babës tim. Tani shkojmë në një fotografi tjetër. Mas një vjetit baba është dashur ta lëshojë edhe këtë shkollë, kanë fillu represionit edhe kundër Darkshullit, edhe baba im shkon një kolektiv më të madh në Poneshec. Në Poneshec. Përcaktohet prap si militant i arsimit. Thotë unë do të shkoj prap me për Katune, unë kam fillu dhe Katuneve ju vjen emancipimi, siç ka qenë ndërnica, se një nik më tutje, tash është koha që të punojmë sa më shumë të shkollojmë, veç mas Katunit shkollohet. Edhe shkon në shkollën në Poneshec në vitin 54. Arsimi shqip në ato kohra përballej me sfida të vërteta. Ka pas probleme shumë nda, por shikoni edhe në atë kohë nuk duhet me harru dhe në gjë. Ka qenë megjithatë një ideologji, një formulë për emancipim. Arte nuk ka mund ta heqë Serbia përkundër gjithë aty ushtrujtë në kornizat e një ideologjie. Edhe në kuadër e saj, megjithatë shqiptarët kanë bërë mos që të shkollohen dhe kanë shfryzuar atë. Për shembull, shikoni këtu e keni babën tim në vitin 54 me gjithë këta nxënësa këtu në Poneshec. Edhe këtu është edhe Islam Dobruna, sapo shohën, Ali Saraqini, janë Fatimi Berisha, gjithë mësues nga Gjakova, kanë shkuar me bicikleta atje. Do thotë këtu fillon betejë. Me një dëshirë shumë të madhe. Në kuadër të asaj formulës së emancipimit që juve përmendët. Të emancipohen sa më shumë. Nuk ka pas tjetër. Në atë kohë ishte një regjim i ashpër ndaj shqiptarëve. Këtu mande e kemi vitin 55, 56, kemi aksionin e armëve, i kemi gjithë ato zezat që do t'ju binë shqiptarëve. Por militantë e arsimit do thotë shkojnë në këtë drejtim edhe nuk e ke dorë për saj, ndërta do thotë ka qenë edhe i madh. Ishte kjo dëshira për përhapjen e arsimit shqip vetëm në Gjakova apo dhe në treva të tjera të Kosovës? Ka qenë gjitha pjesë. Kjo ka qenë një lëvizje fuqishme, shqiptarët e kanë pa, se vetëm me emancipim me arsim mund dalin nga ajo kthehet aty ideologjisë. Unë kisha dashur që ta kemi edhe fotografinë e arshme. Fotografia e arshme është kjo familja ime Kjo është një fotografi vitit 54, është në Gjakovë. Këtë e ka bë fotozherka. Një fotograf shumë i rëndësishëm këtu. Na jemi këtu ka ra fotografia, do të thonë 4 fëmijë, unë këtu jam nënën e djathtë me babën, po. Kjo është vllavi i madh. Këtu janë motra e madhe dhe 2 tjerë. Kjo është Ju në fakt jeni një familje më e madhe se aq. Po, ne jemi, do të kisha dëshuar një fotografi tjetër ta qes. Ne kemi qenë 10 fëmijë. Po. Kjo është një fotografi që kalum, kjo është e shkollës mesme, por deshta të them diçka. Kemi qenë 10 fëmijë. Në gjithat për ato vujtje, do të thotë, prindët e mi kanë pas përsaktimin që të kenë sa më shumë fëmijë, si të gjithë shqiptarët. Ka qenë edhe një krahas ndjenje se duhet të kemi fëmijë sa më shumë, ka qenë edhe një çështje tjetër. Serbia ka dashur të zhduk shqiptarët, programet janë ditë të zhduk si edhe si biologjikisht. Prandaj ka qenë edhe luftë e madhe që të kemi sa më shumë fëmijë dhe do të thotë prindët e mi kanë pas atë përsaktim. Do të kemi sa më shumë fëmijë. Edhe është një fat i madh se 8 prej atyre fëmijëve kemi mbijetu. 2 kanë vdekur në rrethana, por megjithatë është në ato rrethana të vështira ka qenë edhe një sukses i madh. Ruaj me fanatizëm kjo dëshira për të shtuar racën shqiptare. Ndërsa sot tek brezat e ri shohim të kundërtën. Po, diçka tjetër në rrethana të tjera, por në atë kohë ka qenë edhe kjo çështje se duhet të mbijetohet edhe me atë natalitet. Edhe me atë mënyrë. Do të thotë, unë kam kryer shkollën fillore në Poneshec. Në kushte shumë trana, kur duaj, gjithsesi jetonin në shkollë, aty ishte, por në aman, kryesisht në aman të Katuni objektivisht. Mësuesi ka qenë i shajt për Katunin dhe ka majt, edhe për kundër represionit që ekzistonte, vështirësive. Shkollën e mesme kam marrë në Gjakovë. Ka qenë viti 60, shkollën e mesme ekonomike. Këtu jam me 3 shok, viti 60 ashtu, kemi qenë diku në shëtitje nga Shkugza, dhe kështu vazhdon. Çfarë impresione shruani jo juve ndoshta si individ, si person, po në përgjithësi me gjeneratën, me shokët apo me shoqet nëse gjithsesi keni pasur? Kanë qenë megjithatë përkundër vështirësive. Ka ekzistuar një shpresë sepse do t'ja dalim, do të shkojmë atutje. Sepse vetë ju,
shkollimi, emancipimi ka qenë një proces i pandalshëm. Edhe dhe unë edhe gjithë ato është ditë që një ditë nuk do t'jenë fuqishme të ndalin këtë proces. Edhe ajo është që neve gjithë një ka marrë. Desha të them, këtu, në vitin 60, relacionet e mia me gjeneratën kanë qenë tilla, ne kemi dhënë krimtarisë. Unë për herë parë kam filluar të shkruaj vjersha. Në kohën e shkollës së mesme. Shkollët mesme, vjersha, edhe këtu kemi pas... A mund më kujtoni diçka 3-4 vargje, sa për ilustrim? Unë të drejtën kam fillu dhe puna ndër vjershat e parë është rreth vërtetës. Thuje të vërtetën se vërteta nuk vdes kur, ajo flet vetë. Kjo ka qenë një pjesë e kësaj, cilin e vërtet është edhe... Për çfarë të vërtetë e kishit fjalën atë kohë gjenerata juaj? Për një të vërtetë se të ekzistencës tonë, të dëshirave tonë, vullnetit për jetë, ajo ka qenë dhe vërteta si akt moral. Unë e kom pas edukat familjarë, të thotë vi prej 2 familje të fisme, cilin të vërtetën edhe e kanë pas gjithmonë kod. Nuk guxon me rajt, nuk guxon kështu, është edhe vërteta duhet mbi shëndoj, edhe kjo është një akt moral. Kishte filluar të ndjej zëri shqiptar në ato kohra, do më thënë një vërtetë e madhe? A kishte filluar të ndjej një zë për të pasur një neutralitet apo një forcë më të madhe brenda kësaj konfederatës atëhershme? Jo, këto kanë qenë vitet shumë përpara, 60-64, kanë qenë zëri i vetvetes. Ishte një fuqi e mërshme që kërkonte, ishte shumë inspirative që të ecim përpara. Do thotë, këtu ka pas shumë krijues. Në Gjakov, gjeneratën tonë kanë qenë Teki Dervishi, Nezhbedin Soba, Sefedin Fetiu, kanë qenë para nesh kanë qenë Ali Musaj, por Gjakova ka pas pashtu një burim shumë të madh të krijuesve, kanë qenë Besim Bokshi, kanë qenë profesor shumë të rëndësishëm Kadir Krusari, Avni Lama, kanë qenë shumë të rëndësishëm të emancipimit. Cili emër më i rëndësishëm dhe mandej kanë qenë aty është Bashku, kanë qenë poet shumë të rëndësishëm për Gjakovës, Enver Xhexheku, Din Mehmeti, dhe gjitha këtu është krijoi një bërthame të rive dhe ata ishin model për ne. Do thotë në atë kohë, në vitin 62-63, e kishim klubin letrar. Klubin letrar Gjorni Kolkazazi, bili, edhe atëherë na fillum ta kemi një miting poezisë. Dhe mitingu i poezisë ka filluar në vitin 1963. Do të ka qenë një entuziazëm i madh. Ishte një moment kur shqiptarët fillonin të vëdijsoshin që të shkojnë edhe në kërkesa të tjera në vasimin aty në shoqënorë që do të vinë vitet 60-ta. Prandaj kisha kërkuar ta kemi edhe një fotografi të A mund të shohim të dikë prej tu tash po them këtë. Kjo është një pjesë e emancipimit tonë shpirtëror intelektual. Kjo është viti 1965, do të thotë kur unë kisha filluar studimet, por Gjakovën e kisha. Në atë kohë kemi pas teatrin amator e Mindorok. Këtu është Harullah Zherka, një fotograf, por në atë kohë ishte edhe aktor, ishte regjisor. Ali Gojani, Marre Mici, këtu ishte Gani Jetishi, po ashtu ka qenë një aktor, mandej është bërë drejtori i teatrit, një i rëndësishëm. Këtu ka qenë Xhaja, Lunte, Bashkim Bokshi, motra e tij, Lunte, po ashtu në teatr ka qenë një atmosferë shumë kulturore. Dhe një frymë shumë pozitive. Shumë pozitive. Me sa më japë, do të thënë emrat të cilat juve i përmendni. Edhe kjo shkonte më tutje dhe do të thotë këtu kemi shenjat e para një gjeneratës sime që po shkon rreth një emancipimi, rreth një përgjegjësie në këtë drejtim, secili në format e veta. Domethënë këtu ishte në ato shenjat e para se po shkohet ka edhe këtu. Dhe siç duket këtu fillon të përgatitet shtresa intelektualëve kosovar për të marrë pastaj ndoshta pozicione edhe më të rëndësishme dhe për të marrë edhe sfida më serioze. Unë flas për gjeneratën time, intelektual kanë ekzistuar, Gjakova ka pas intelektual shumë fuqishëm. Tjetër është se në vitet 50, si thash, 53, krahas rënimit, largimit shkollës normale, represionit, do të thotë mas vrasjes Gjiladin Hanës edhe të tjerëve, këtu fillon një represion ndaj intelektualëve edhe i largojnë prej Gjakovës. Kemi një shumë të rëndësishëm, profesor Selman Rizen, kthej në Shqipni, një prej lingvistëve më të mirë të botës shqiptare. Zekeria Regjen ashtu fillojnë dhe i largojnë prej Gjakovës. Fillon një çrregullim i qëllimshëm i bërthamës intelektuale të Gjakovës. Na vitet 60 do të fillojmë tash të rikthehemi disi aty në rrajve, por inspirim për ne ka qenë gjenerata që ka funksionuar edhe me Besim Bokshin, me Din Mehmetin, me Enver Xhexhekun e tjerë. Sepse tani çerdhet ishin krijuar. Po në ndërlidhje do thotë na gjenerata jonë tash shënon një pozicion tjetër, një avesim tjetër edhe në tematik. Ne kemi shkrimtarë që për gjeneratës time shumë të rëndësishëm, Teki Dervishi e tjerë, por desha them në studimin në Prishtinë. Unë kam filluar studimet vitin 64 në Albanergji, 4 vjet.
Këtu është një moment shumë interesant që e kam fokusu. Është viti 68, është profesor Alex Buda dhe Orka Dhamo, vinë për herë të parë të japin ligjërata në Universitetin në Fakultetet e Prishtinës. Se kishte në atë kohë një bashkëpunim Tiranë-Prishtinë? Filloi me një herë mas gjatë të 6-s, filloi një bashkëpunim shumë i suksesshëm, shumë i rëndësishëm. I koordinuar apo i rastësishëm? Koordinuar, ka qenë nivel shteteve, edhe ka qenë një bashkëpunim ndër më të rëndësishme që i ka ndihmuar mbasipimit ton, i ka ndihmuar se frymit që do të vi në vitet gjatë të teta dhe do të bëhet një kapital politik i rëndësishëm intelektual për ngjarjet e patutjeshme politike. Shikoni një fotografi profesor Alex Buda dhe Orka Dhamo. Këtu është Recep Feri, po shoh, këtu është Hasan Mekuli mas Recep Ferit, Dervish Rëzhaja, edhe jemi që këtu jemi në gjenerata jonë, po shumica janë krijues, që kanë ardhur mandej në letra të rëndësishme gazetar krijues të Rilindjes. Këtu do thotë është viti 68, kur unë kom kry fakultetin e albanologjisë, dhe këtu një gjeneratë tanë fillon me njëherë të dalë në skenën e intelektuale dhe në skenën krijuese. Do të thotë kjo vjen mas gjatë të 6 plenumit Brianëve, mas vendosjes të marrëdhënieve me Shqipërinë gjatë 7-8, kur fillon Universiteti i Kosovës i Prishtinës vetëm të vejë themelet e veta, është një kohë e një rilindjes shumë të rëndësishme, një emancipimi të madh, kur fillojnë të krijohen dhe institucione të rëndësishme, të cilat do të shërbejnë kulturës tonë kombëtare. Do të shkojmë te fotografia e arshme. Po. Këtu do thotë unë Rilindja është. Rilindja prapë që do të lidhen me dajën tim Gjelavdin Hanën, drejtorin e parë të Rilindjes, njërin e Bujanit, rrezullues Bujanit, një ndër intelektual më të mëdhenj antifashistës dhe adatarëve shqiptarë. Rilindja u kthye në një institucion shumë të rëndësishëm. Ju vishit njërin ndër hallkat e këtij institucioni. Unë jam punësuar në Lindjen në vitin 67 me shumë krijues të tjerë në atë kohë, kemi punuar si bashkëpunëtor të lirë, vjersha, dhe në atë kohë Vehapshita ishte redaktor i Rilindjes, dhe vjen në fakultet filozofik në ishim, të thotë, do të vini në Rilindje. Gazetar Rilindje të vini, ishte një punë e madhe. Si ishte në atë kohë të bëhesh gazetar? Ishte punë shumë e rëndësishme, ishte një punë e madhe, një përgjegjësi shumë e madhe, Rilindja ishte një abetar, ishte një kult, edhe institucional. Rilindja mante ndorë zhvillimit intelektuale, po edhe shoqërore të Kosovës. Rilindja ishte zëdhënësi i një kulture kombëtare, një shumë të rëndësishme. Edhe në atë kohë, do thotë, kur e ka pranuar në Vehapshita, po ju tregoj, jemi pranuar 7 shkrimtar. Po është pranuar Mir Shkreli, shkrimtar shumë i rëndësishëm, është pranuar Gani Bobi, që ma vonë vdiq. Është pranuar Vebi Kikaj, po ashtu shkrimtar për fëmijë që ma vonë vdiq, shumë i rëndësishëm, dhe disa intelektual tjerë. Por në rubrikë kulturës, po ashtu kanë qenë një bërthami intelektualve. Ka qenë Antol Pashku, ka qenë Faradin Gunga, ka qenë Mesur Raifi, ka qenë Ali Podrimja, ka qenë aty, dhe ka qenë një qendër e krimtarisë tonë atje. Do të thotë, unë këtu kom fillu fillimisht të punoj në rubrikën e kulturës. Në vitin 76 kom shku korrespondent Rilindjes në Gjermani. Këtu fillon një epokë tjetër, 4 vjet, kohën kur është një emancipim jashtëzakonisht i madh intelektualimi, por edhe profesional. Aty kom filluar studimet për Kongresin e Berlinit, edhe të cilat kom vazhduar më ato tjetër, që edhe sot gjatë ditën mbështeten mijat fundament. Po në të të them këtë çështje. Hulumtimet dhe gjetjet tuaja në Gjermani, jo vetëm që kanë përshtypjen kanë qenë të frytshme, por tashmë po ju bëjnë që të ndjeheni dhe shumë prodhimtar në krijimtari, në botimet e një pasnjëshme. Është koha më e rëndësishme e imja, thash edhe në aspektin profesional e intelektual, po edhe hulumtues, se kom pas rastin atje të studioj për arkivat gjermane, fillimisht me Kongresin e Berlinit, se ishte 100 vjetori i shënimit të Kongresit të Berlinit. Kom punu me shumë zell atje, edhe Eiffelton doli mandej se interesimi i madh në Kosovë dhe në Shqipëri për te. Profesor Ali Hadri ishte drejtori i institutit, profesor Alex Buda që e patëm pak më parë ishte poshtë në Shqipëri dhe kërkuan që të shkojmë aty. Aty fillova të punoj aty aty edhe magjistrova dhe i kreva gjithë ato tema dhe vazhdova mandej me atë intensitet. Edhe Akademia Shkencave të Arteve të Kosovës, ishte atëherë profesor Idris Zaheti, kërkoj që unë të punoj atje dhe më dha akreditim, edhe Instituti i Kosovës, profesor Ali Hadri ishte, Instituti i Historisë kërkoj dhe ishte në disponim përgjithshëm, kjo të unë ka rëndësi jashtëzakonisht madhe. Po ndesha t'i kthejmë një fotografisë tjetër, do të thotë, këtu është koha kur krahas pasi që të hyjnë në Rilindje, unë do të martohem. Po ashtu thash, kjo është një problem
një rëndësishme për familjen. Sa vjeçar jeni këtu, ti dhe bashkëshortja? Është kjo bashkëshortja ime Lulieta, Gjoka, Gjakovare po ashtu. Na jemi martuar, jemi njoftë vikun fillimit të vitit 68. A ishte domosdoshmërisht e duhur të ishte Gjakovare në Jo, juaj? jo, nuk ishte domosdoshmërisht, po ishte Gjakovën edhe kur kom qenë studime, kemi një shumë diçka tonë, diçka të veçantë, do thotë edhe kolegët mi gjithë edhe prej Tekeut e në Gjibedini gjithë, më kemi reflektuar shumë ka Gjakova dhe pse kemi qenë kështu dhe ajo ishte rëndësishme. Kam përshtypjen se ju vazhdimisht në jetën tuaj jeni bërë një satelit që jeni sjell vazhdimisht rreth vendlindjes. Po, unë thash, vendlindja është ajo një komponentë më e rëndësishme prej trijave që i konsideroj familja, vendlindja dhe besimi kuptimi filozofik, se unë nuk e kam besimi religios, po kam filozofi. Këtë tjetë, po sigurisht është njëjta çështje, se diku i duhet religion, diku i filozofia dhe është e njëjta në vara si perceptohet. Rëndësishme është të besosh dikund. Ti besojsh në kuptimin ose filozofisë ose religionit. Se njeriu jashtë pa këto, atë nuk është më në gjendje të një normaliteti. Do thotë këtu unë martova në vitin 69, edhe kujtoj kam pas një jetë lumtun, kam edhe ende jetë lumtun, dhe kjo është ti me shoqe kështu, kemi 3 fëmijë, edhe kam edhe një pa mesa, cilat do t'i shohim pak ma vonë, por ka qenë për mu një mbështetëse e rëndësishme. Unë kisha dëshiruar ta shkoj me fotografite ma të tjeshme, këtu ta ndërlidhem me shkrimtarët. Unë qëllimisht po përqendrohen të shkrimtarët edhe aspekti shkrimtarëve, se është aspekt shpirtëror shumë i rëndësishëm. Dhe kjo po na ndjek nga foto në foto vazhdimisht, dashur pa dashur. Do të na ndjekin shkrimtarët vazhdimisht, sepse edhe ashtu është të. Kjo është një foto vitit 1985. Shikoni. Këtu është kemi pas takimet Hivzi Sulemani, diku afër te vorri Tin Ribariq, edhe këtu është Esad Mekuli aty, Hasan Mekuli, këtu është Beqir Moslev që ka vdek, Gjemal Mustafa që është vra, këtu është Mehmet Kraja, Shahid Beqiri, dhe një numër i shkrimtarëve të rëndësishëm, Vehapshita është sa po shihet këtë pjesën këtu. Si përjetoheshin atko takimet letrare? Ato kanë qenë takimet kur ishim në buzë shpërthimit mes shqiptarëve dhe intelektualëve serb. Këto bili ka qenë takimit të fundit, sepse erdhi viti 86, kur erdhi memorandumi i Akademisë Shkencave Serbe, edhe na u polarizum, dolim frontet kundërta, sepse mas 81-shës ishte një fushat e madhe diferencimit, ishte një ndjekje e tjera, por shkrimtarët ishin ata që paralajmëronin se do të marrin skenën politike domosdoshmërisht, sepse tek e fundi shkrimtarët kanë qenë ata dhe në rinin kombëtar, gjitha proceset të rëndësishme historike o dash domosdoshmërisht ta marrin përgjegjësinë, se klasa politike në Kosovë ishte shpenzuar, nuk mund të qëndronte gjithë asaj që ndodhej mas ishte me kompromise të tjera. Kështu që këtu filloi. Në çfarë niveli shfaqej këtu antagonizmi mes jush dhe palës tjetër? Këtu shfaqej sepse Serbia me botimin e memorandumit 86-ën filloi fushatën për shkatrimin e Jugosllavisë. Edhe memorandumi që e bani Qosiqi edhe ata ishte një vazhdimsi asaj të edhe Çubrëlloviç edhe memorandumet tjera, por këtër ishte destinuar drejt pas drejt. Ngritja e Kosovës në subjekt federatës e ka rënë Serbinë edhe ka rënë popullin serb. Serbia ka humbur Kosovën, ishte teza e Qosiqit. Kosova është djepi historik serb dhe na duhet ta kthejmë atë me dhunë apo pa dhunë. Dhe këtu ishte mota e saj. Dhe në këtë mënyrë ata bëshin presion edhe te Jugoslavia, te pjesa perëndimore që kishte një qendrim pak më liberal ndaj çështës shqiptare dhe konsiderisht dhe te faktori ndërkombëtar i cili ishte një dilemë sepse si do të shkojë puna pas vdekjes Titos. Dhe serb dolen me këtë, edhe objektivisht i shpallën luftë shqiptarëve. Aty filloi ngritja e Miloševićit, edhe aty filloi realizimi mandej dhe i projekte tjera që quhen të rënimi edhe i autonomisë dhe unë e quaj ripushtimi i Kosovës që u bën me 23 mars të vitit 1989. Deshta të them se në këtë ndërkohë shkrimtarët kishin konfrontime të më të mëdha me regjimin serb. Edhe ura barra edhe në të konfrontohen në takimet e një pasnishme që ishin, veçmasisht takimi i vitit 88, 6-6 në Beograd, edhe ishte këtu ajo kur për herë të parë klasa politike shqiptare e drejtuar për shkrimtarëve tregonte se po e merr përgjegjësinë dhe ishte në prag të saj. Kuptoi rolin e vet, rolin e vet domosdoshëm që duhej sepse ishte shumë bindse me argumentet e veta, teorinë në një farë mënyrë e çmontoi teorinë
Qosiqit dhe memorandumit të doli me konceptet intelektuale për përkatësinë tonë civilizuese perëndimore. Desha shkoj te një fotografi jashme nëse mund të shkojmë. Nëse mund të shkojmë një fotografi që është shumë domethënëse, kjo është domethënëse. Shikoni. Pas 2 vjete këtu kemi figura shumë. Pas 2 vjete të një luftë të tashpër intelektuale, si ishte me shkrimtarët serb, edhe veçmës me Kongresin e Shkrimtarëve Jugosllavisë, ku ishin përfshirë elita intelektualëve tonë. Në atë kohë Ibrahim Rugova udhëheste lidhjen e shkrimtarëve të Kosovës, po kishte intelektual tjerë, Recep Qosja, Esad Mekuli, kishte edhe intelektual tjerë që ishin pjesë e kësaj. Edhe në kohën kur u rrenua autonomia e Kosovës me 23 mars vitit 89, kur u ripushtu me tenke, dhe unë e quaj riposhtimi i 4 i Kosovës nga Serbia, shkrimtarët dolen dhe themeluan lidhjen demokratike të Kosovës. Kjo është një fotografi që për herë të parë del me 23 dhjetor kuvendi themelues e lidhjes demokratike të Kosovës. Kjo fotografi është nga kuvendi themelues. Po, kjo është historike që doktor Ibrahim Rugova, Ali Aliu, Zenel Kelmendi këta, unë këtu i lexoj materiale, se unë kam qenë edhe hartuesi i materialeve dhe kryetari i Këshillit Nisëmtar për themelimin e lidhjes demokratike të Kosovës. Këtu kanë qenë 127 vet, por nuk e kemi një fotografi pak më kur kanë qenë 7 akademik, prej profesor doktor Idris Zajetit, Anton Qetës, Mark Kasniqit, Dervish Rozhajës, Femi Aganit, edhe një shtresë intelektuale e cila ishte gatshme ta marrë përgjegjësinë, ishte shumë e rrezikshme. Si ishte të formohej në ato ditë LDK-ja? Ishte një rrezik shumë i madh, por një përgjegjësi shumë e madhe. Intelektualët shqiptarë nuk kishin katjamanin. Në pas pushtimit të Kosovës, të rënimit të autonomisë, rënimit të klasës politike, e cila nuk ishte më kur faratu, ishte domosdoshme që të dalin, dhe kjo ishte një hap historik që e morën intelektual, do të thotë kjo nuk ka qenë rastit. Mazgjith aty në ballafaqime nga memorandumi i vitit 86, veçmas dialogu 8-6 në Beograd të dheshën, këtu ishte ajo domosdoshme dhe kjo krijoi hapi lidhjes demokratike të Kosovës. Është një rëndësi historike, sepse ka pas 3 kërkesa shumë të rëndësishme. Kërkesën për barazi, kërkesën për demokraci, kërkesën për sistem shumë partijak. Dhe ajo kriju një lëvizje gjithë popullore, edhe lidhja demokratike me të e u legjitimu me 700.000 anëtarë në 3 muajve, rënoi lidhjen e komunistë, rënoi gjitha, ishte diçka marrëmense, e habiti botën, edhe shqiptarët treguan se nuk janë komunistë, sepse ideologjia komuniste kishte shkatruar ata për 40 vjet, edhe mezi spritshin tash në këto rrethana të tregojshin, dhe kjo nga kjo mbledhje ishte krejt ai programi legjitimimit që i erdhi i infrastrukturës shtetformuese dhe ndërtuese, dy korriku, 7 shtatori, referendumi për pavarësi i vitit 1991 dhe zgjedhjet e lira 24 aprilit e vitit 1992, kur filloi shteti paralel i Kosovës, si do të marrë 7 vjet. Kjo pranë kjo ka një rëndësi. Kishte rrezik për eliminime, për Shiko, ka pas rrezik që po në këtë fotografi, po e tregoj këtë fotografi. Na këto i kemi bën bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermani. Edhe programi, edhe gjithë ato mbështetjet që na dhon leve mas takime me shkrimtarët e serb, kanë qenë si perëndimin e ka përkrahur neve. Po mos ta kishit përkrahur në perëndimit, them drejtën, nuk e dija do të kishim mund të mbledh 100 vet aty në kuvend, por kanë qenë garancionet e fuqishme Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt pas drejt. Kanë qenë deponime drejt pas drejt edhe te qeveria jugoslave, që këtë kuvend nuk guxoni ta prekni. Shikoni këtu, do të thotë është në prill, kjo është në Shtetet e Bashkuara kur na kanë thirrë amerikanë me 4 deri me 22 prill. Është lobimi juaj në lobimi në Kongresin Amerikan, atë lobi këtu kanë folë fjallimi. Si konsideroj faktori shqiptar? Faktori shqiptar aty për herë të parë është legjitimu në mënyrën ma të fuqishme për Shtetet e Bashkuara. Është legjitimu mas pari doktor Rugova si lideri i shqiptarëve, është pritur në Kongres, ka dhënë dëshmi të Kongres, edhe doktor Rugova aty ka bisedu për herë të parë me Dolin, me nënkryetarin e Kongresit dhe nënkryetarin e Partisë Republikane, me Qosiqin. Aty kanë bisedu në 4 sy. Edhe unë i qes edhe në këtë librin, këto si ka rrjedh ajo. Aty kanë pas dëshmi po ashtu shumë të rëndësishme Recep Qosja dhe të tjerë në Kongresin Amerikan, kanë pas edhe serb Qosiqi, po kanë mësu debakle edhe aty. Edhe Qosiqi në një moment i thot Robert Dolit, thot na nuk do të lejojmë demokracinë në Kosovë.
Na nuk lejojmë një demokraci ku shqiptarët bilen fyën, thot me një parti, thot të mazgjubëve kështu thot, do ta krijojnë të shumicën Jugosllavi, Serbia nuk lejon një qeveri të drejtuar për shqiptarëve. Edhe Robert Deli thot, po si do t'ja bëni ju? Thot, nëse nuk e lejoni demokracinë, çka toleroni ju? Thot, tanamiet e tjera. Thot Robert Doli thot, ju do ta shkatroni Jugosllavinë kështu. Do t'i drejtohet Rrugovas, po ju zoti Rrugova, thot, na jemi saktuar për qytetënimin perëndimor, për vlerat perëndimore. Na jemi shumë të lumtur se për herë të parë kemi pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kemi botën perëndimore mas. Na do të veprojmë ashtu në përputhje me këshillat e botës perëndimore, se bota perëndimore ka civilizim, bota perëndimore e ka flak ideologjinë komuniste e cila ka qenë vrastare, edhe na tash jemi shumë të lumtur se jemi me ju dhe do t'ju ndëgjojmë. Kjo është ajo që objektivisht Doli thot, ju do të fitoni ato për cilët po luftoni. Këtu për mua është një rëndësi historike, e rëndësi historike si një gjenerat e shkrimtarëve, detyrimisht që është dashur merret me politikë, ka marrë një përgjegjësi historike dhe ka qenë dhe aty. Ishte momenti historik ardhja e LDK-s dhe ardhja e zotit Rugova në krye të saj. Mendoni se politikanët e mëdhej apo njerëzit e mëdhej vinë në momentin e duhur në historinë e një populli? Ndodh që vinë kur bën kthesja të mëdha. Ka njëherë ndodh që nuk vinë dhe për ata popull është tragjike. Shumë popull kanë përfunduar tragjikisht sepse në momentet e saktuara nuk kanë qenë intelektual në nivelin e përgjithësisë, edhe nuk kanë qenë prishit intelektualëve në nivelin e përgjithësisë. Unë këtë deshta ta them kështu dhe po të kishim shku prapë te një fotografi tjetër, e këtu deshta ta them. Dalim në një situatë familjare. Familjare. Unë desha të them me fillim me dashuri, me buzëqeshje. Desha të them se fillu me familje, do ta përfundoj me familje. Mes i 7 dheu edhe është besimi që e ka kriju gjithatë. Kjo është familja ime, do thot këtu janë 3 vajzat e mia. Arta, Arsimi, Njomza, bashkët edhe nusja ime Mimoza. Do thot një familje lumtur, unë jam i lumtur se kam familjen e lumtur, një familje të marr. Desha shkoj te fotografia tjetër. Po. Këtu jam me nipat dhe mesat e mi. Ky është Roni, tash është shkollë të mesme, 15 vjeç. Mesa është Maja dhe ky është nipi Mali. Shikoni, këta emra këtu rastisht. Roni ndërlidh atë se po jeton diçka. Koncepti im jetësor ekzistencial është se duhet të jetoj, duhet të shkoj të vazhdimësia dhe kujtoj se Ron Buxhovi e paraqet ketë. Maja është koncepti im. Njeriu do luftoj për Maja. Familja ime edhe nga Buxhovi, edhe nga Selim Hana kanë qenë familje të fisme, kanë luftuar që të jenë fuqishme edhe në majët e proceseve, pavarësisht çfarë do të jenë, po të jenë në majë. Nipi im Roni, nipi im Mali tregon sepse Mali është i fuqishëm. Dhe kjo është unë kam kriju një metaforë, Roni, Maja dhe Mali. Këto e plotësojnë kuptimin tim edhe letrar edhe filozofik dhe ekzistencial. Dhe shumë i lumtur që kam nipa dhe kam mesa, do kisha dëshiruar që kjo frymë cila është bartë prej familjes time, prej gjyshit tim Selim Hanës edhe gjyshit tim, stërgjyshit tim Jusuf Buxhovit, të bartet edhe të nipat e mesat e mia. Qofshin të bekuar ata dhe familja juaj. Faleminderit. Zoti Buxhovi, edhe një tjetër gjithashtu foto familjare. Këto po them vetëm këtë. Kjo është 60 vjetori, unë me 4 gusht e kam pas edhe kam kremtu. Shikoni, këtu është një flak, këto po kremtoj me nipat e mesat e mia dhe këta japin një kuptim të veçantë. Këto shkëndia, këto që po ndezën, tregojnë se jeta do të vazhdojë me këtë koncept, me këtë përkushtim dhe unë uroj që kështu të shkojë edhe me përgjithësi edhe me tjerët. Do të kishit qenë kaq i suksesshëm dhe kaq i mbar në krijimtarinë tuaj nëse elementi familje nuk do të ishte i përmbushur kaq. Jo, pa familje nuk ka, unë thash prej fillimit. Ai që s'ka familje do të ketë mungesa në jetë, do të ketë handicap. Shikoni, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në politik duhet të jetë njeriu ta ketë familjen e fuqishme, familjen e pastër. Ai që se ka familjen e marr, familjen e fuqishme, nuk mund të jetë as politikanimi, as prezesish në as politikës mund të ketë. Jam pak konservativ këtë drejtim, por mendoj se kjo është e domosdoshme. Sidomos për ne shqiptarët, familja ka një domethënie më të madhe dhe nuk thon kot që familja është celula e ndërtimit të shtetit. Ajo është dhe ajo ka marrë shqiptarët, sepse ajo ka të bëjë edhe me antikitetin. Antika dhe kur një shqiptarët jemi bart saj, sepse ne jemi pellazg, ne kemi 5000 vjet qytetnim dhe them këtë me krenari, na duhet të kthehemi as ajo të shefemi mas perdeve të huja,
Pelazgët, edhe antikviteti, ka fillu prej familjes. Konceptet shoqërore dhe politike janë ngritë familjet. Vetëm familjet të suksesshme kanë kriju njerëz suksesshme. Vetëm familjet të suksesshme kanë ngritë me kriju edhe fisët suksesshme edhe vlerat vërteta. Ai që se ka familjen suksesshme nuk mund të jetë njëri suksesshëm. Zoti Jusuf, do doja që të kisha në dispozicion dhe një herë më tepër kohë se sa kjo që kaluam deri tani. Jam e sigurt që këtë përshtypje nuk e kam vetëm unë, por edhe teleshikuesit. Koha me biseda të ndryshme kalon shumë shpejt, aq më tepër me mysafir të zgjedhur, sikur unë kam dëshirë zakonisht të zgjedh. Kisha nderin të isha sonte me ju, dëshiroj që sërish të takohemi në emisione të tjera sa herë që të kemi nevojë për njëri tjetrin, jo vetëm ne si televizion, por edhe teleshikuesit tanë për juve. Ju faleminderit edhe juve, për mua ishte një kënaqësi, do të thotë sepse më dha rasti që edhe me ambientin tim, me vetlindjen time të komunikojnë në një mënyrë pak më drejt për drejt. Unë kam veprat e mia, por veprat lexohen, por unë kjo më jep një mundësi që ta kemi edhe një komunikim tjetër. Faleminderit edhe juve. Njeriu realizon komunikime të shumta në jetë dhe emisioni Fotografim është një lloj mënyre komunikimit që ne mundësojmë jo vetëm me njerëz të zgjedhur të shoqërisë kosovare, por edhe me teleshikuesit tanë. Në Fotografim sonte patët të rastin të jeni me zotin Jusuf Buxhovin dhe me mua Milena Erllatin. Do të shihemi sërish javën tjetër. Natën e mirë, faleminderit që na ndoqët. Ju përshëndes. Faleminderit.